Je bent matrizat a varas minus nien 2, 2 minus 4. De matrica b varas 4, 2, 2 nien. Tregonitje prodigini a r b eshi barabarte me matricën 0. Pra 0, 0, 0, 0. Matricë 0, kemi quajtë matrice, gjithë element se të stilë si janë të barabarte me 0. Vibri që matrica A dhe B janë të ndryshme nga matrica 0. Për shembal, matrica A është ndryshme nga matrica A. Elementet e së cilës janë të barabartë me 0. Po kështu dhe matrica B. Pra, edhe matrica B është ndryshme nga matrica 0. Me gjithse ne duhem të tregojmi që prodhimi A R B është i barabartë me matrica 0. Tek numra kjo gjë nuk ndodh, nëse kemi dy numra të ndryshëm nga 0, për shembull nëse kemi numrin A baras me 3 dhe numrin B baras me 2, për shembull, atëherë prodhimi i RB, pra 3 herë 2, është i barabartë me 6, pra është i ndryshëm nga 0. Që prodhimi i dy numrave të jetë 0, duhet të paktën njëri të jetë 0. Për shembull, nëse B-ja është 0, atëherë mund të ndodhë. Jo mund të ndodhë që 3 herë 0, pra 3 herë 0 është e barabartë me 0. Pra, tek numrat, prodhimi i dy numrave është 0, kur të paktën njëri prej tyre është 0. Kurse te matricat, me gjithse të dyja matricat që kanë të ndryshme nga 0, ne duhet të tregojmë që prodhimi i tyre është i barabartë me 0. Të tregoj një. Atëre, të gjej prodhimin A e B. Atëre, A e B baras. Minus 1, 2. 2 minus 4. Që shumë zonë, 4, 2. 2, 1. Atëre, baras. Minus 1 herë 4, plus 2 herë 2. Është element i parë, pastaj tjetëri, minus 1 herë 2, plus 2 herë 1. Shumëzimi matrica, regula për shumëzimi matrica, 2 herë 4, pra shumëzojnë tani elementat e rishit dytë me element të shtyllës parë. 2 herë 4 plus minus 4 herë 2. Pastaj, po kështu, elementat e rishit dytë me shtyllën e dytë, 2 shumëzim 2 plus 2 plus minus 4, 2 shumëzim 2, plus minus 4 shumëzim 1. Basë. Atere, këtu, kryojmë pa shumëzimet, minus 1 herë 4 bëjnë minus 4, plus, edhe kjo 2 herë 2 bëjnë 4. Këte, minus 1 herë 2 dhe minus 2, 2 herë 1, plus 2 dhe kjo. Elementi tjetër, 2 herë 4, 8, minus 8, 4 herë 2. 2 herë 2, 4, minus 4 herë 1, 4. Baras, minus 4 plus 4, baras 0, minus 2 plus 2, 0, edhe kjo 8 minus 8, 0, 4 minus 4, 0. Pra të reguluam kështu që prodhimi i dy matricave të ndryshme nga 0 doli i barabartë me matricën 0. Kaq pra në lidhje dhe me këtë ushtrim.